pjesën tjetër të ligjëratës është dersi i 18 më radhë, Rasulullahi a.s. në Mekë. Jemi duke folë për metodat e idhujtarve të Mekës që kanë përdorë kundër pejgamberit, kundër muslimanve, kundër përhapjes islamit. Për atyre metodave ka qenë një metod i kanë kërku pejgamberit a.s. në si sfid, kër i ka thirë pejgamberi besojnë i Allah, ata i kanë kërku pejgamberit a.s. gjëra mrekulli, vetëm nga inati për me e zonë ngusht pejgamberin a.s. I kanë thonë, si kur transmiton Ibn Ishaqi, i kanë thonë, ti po na thirë neve me besu Zotin një, po na thirë neve me elon fenet parve të tonë, me elon idhujt tonë. Thot, a nuk për sheh Meka është një vend i rëthum, e keni panë, Mekja është me bjesh, po këtë bjeshën me kërsha, rukët e ngoshta. Thot, masi ti po thush je i dërgumi Zotit, hajde këto bjeshk me kërsha, bëni bjeshk me gjelbrim, me ujë, letë në zgjohën, letë në zgjënohën rukët, letë kemi bereqet, po dojnë me nëzonë ngosht pejgamberin e sam. Pejgamberin e sam u tha atyne, ma biha dhe bëithtu i lejkum, nuk më ka dërgu Allahu mu me këto gjana, me i bo kërshat bjeshk me gjelbrim, me ujë, me i zgjënu rukët e Mekës. Innama ji'tukum min Allahi bima ba'athani bihi. Fat Allahu mum ka dërgu tek ju për më thirr rrugën e drejtë. Mir, i thonë mir, ani kjo kërkesë ko ka rond për ty. E kanë ani kërkesë tjetër. Çi kanë çfarë kërkese? I kan thon apo thuti që Zoti po ti mëson këto fjalë, Kur'anin. Po. Pse Zoti nuk ta ka jap ty një me leç? E a i më ardhë krah për krah me ty edhe me ti vërtetu fjallë të tua. Ti po thu që këto fjallë jënë fjallë të Kuranit. A po thu? Po. A po thu që këto fjallë jënë fjallë të Zotit? Po. Pse Zotit nuk të ka jep ty një me leq edhe a i më ardhë krah për ty edhe me i vërtetu këto fjallë. Pejgamberi a.s. prapu ka thonë se Allahu të barë këtara nuk më ka dërgu mu me këto që ka ju po e lypni. Po Allahu Dhul Gjilal ka dërgu që unë juve të atërheki vrejtjen dhe të ju epi si hariq. Miri thojnë, edhe kjo ko ka e rond për ty, e kemi kërkesën e tret. Nëse ti po pretendon se Zotit është i vërteti, edhe ne i kemi Zot në të rejshën, pse nuk po në nëzën qili, pse nuk për Zotë të s'po botë qili copa copa, më ke këto sfida. Edhe ta kuptojmë ne me të vërtet se ti komunikon me Zotin e vërtet. Pastaj, mas kësaj i kanë thonë, ja, thot, e kena marrë vesh kush po ti mëson ti këto fjallë, fjallë të Kuranit. Është një njeri, një mame, jemame janë i qytet largë, pej Medinës, thot, ti po shkon të aj, e aj po ti mëson këto fjallë. Pas kësaj, i kanë thonë pejgamberit, e kemi një kërkes tjetër, thuj Zotit tëndë, let në ndërton një par shkalla deri në qiell e ne po hypim në qiell. Edhe ta shohim Zotin tënd. Mos i di bëllush që po komunikon me Zotin. Do të thotë vazhdimisht kanë lyp kërkesa të paarsyeshme apo sikur thot populli kimen vo vetëm me refuzu të vërtetën. Një moment a dini çka kanë lyp? Një moment kanë lyp kanë thonë a ka mundësi me na fol deknit ton? Nëse ti e pejgamber, dikuj ka dik baba, dikuj ka dik nona, hajtë mundësona të të flasim ne me të vdekurit tonë. Pra ndaj edhe Allahu Dhul Gjelal ka zbrit ajetin të rëtë një rad, ku i përmend këto kërkesat e tyre, pa e dini që ka thotë Allahu Dhul Gjelal në surën Araf. Këtyre me bo mu uqu të vdekurit nga varët, mi u folë, këta apet nuk kanë me besu. Prap, pse? Se Allahu Dhul Gjelal i ka tërgu pejgamberit për popujt e kalum, Musas a.s. i kanë lyp gjdo gjë dhe në fund prap nuk i kanë besu Musan a.s. edhe pejgamber tjerë, në thotë kështu është ajo praktika. Njëherë i kanë thonë pejgamberit, i kanë thonë, nëse ti e pejgamberi vërtet, hadhe këtë bjeshken Safa, kush është konë qabe, i ka pa ato të bjeshkë Safaja dhe Mërvaja, 7 herë që do të mosil, është 350 metra distanca prej Safas deri në Mërva. Ka thonë, a mund është që
bjeshke në Safas me bo krejt me ari për ne, me bo krejt me dukan. Në të krejt këto kërkesa kanë qenë për me zhvendos thirin e pejgamberit, dhe ata nuk kanë ditë me debatu me pejgamberin me argumente, po kanë lypë kësi gjana të pa logikshme. Dikur e kanë lodhë pejgamberin a e sëmë, edhe i kanë thonë pejgamberit, a këti diçka me na tregu një dëshmi se ti e pejgamberi i Zotit me të vërtet. E kanë lypë një argument, mirë po argument mrekulli. Transmeton Enesi radiallahu anhu, anna ahla Mekka sa'alu Rasulullah an yuriyahum aya fa arahum al-qamara shiqqatayn hatta ra'aw hira'a baynahuma. Andajani tani. Pejgamberi alayhisalam ka thonë, apo lypni një shaj prej meje me treguesin e marr jom pejgamberi i Zotit? Ka ndodhur një mrekulli e madhe. Ka qenë nata. U ka thonë, apo e shihni hanën? Po. Me lejen e Allahut pejgamberi e ka nda hanën për gjysë. Edhe kjo ka ndodhur, kjo është e vërtet, hadith i vërtet. Hanën a ka mundësi dikush me nda për gjysë? Pos Allah, s'ka mundësi. Mirë po, Allahu Dhul Gjelal, për me e vërtetu autoritetin edhe vërtetësin e profetit Muhammed Aizam, ja ka bo nësi pejgamberit me nda hanën për gjysë. Edhe nda hanën. A kanë besu? S'kanë besu. Apet nuk kanë besu. Apet jonë me të qafira. Dënë tëtë, për ato pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Mirë, unë për jo për juve një pytje. A ka pas pejgamberin sallallahu alajhi wasallam mundësi me lutë Allahun krejt ato kërkesa që ka i kanë pas ata më u bo? Po! Po Allahu Dhul Gjelal e ka ditë se ata prapë kanë me zgjedh rrugën e injorimit, rrugën e mohimit, rrugën e përgjënjështrimit, edhe nuk kanë me besu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Shekh Jahja, mas këti kapitulli, i nxjerr disa mësime dhe dobi që janë më rëndësi për ne. Mësimi i parë, thirrja islame nuk është thirrje që i takon vetëm një vendi të caktuar, po thirrja islame dhe feja islame është thirrje universale. Dhe këto është shumë më rëndësi vëllazën me kuptum. Çka i lëpshin ata i dhujtarët e Mekës? Një parë shkalla me hypën qel. Bjeshka Safas me obo arri. Me arë një me leq, kra për kra me ty dhe me i vërtetu fjallët e tua. Mirë, hadë të marim logikisht të ta analizem. Nëse këto kishin me ndodhë, këto mrekulli, po të kishin ndodhë, kush kish me i pa këto mrekulli, a krejt bota, a vëtëm ata që kanë qenë prezent aty? Vëtëm ata që kanë qenë prezent aty. Mirë, e në në pej këto, që ka me bo? Qysh mi besu na? Qysh mi besu që ju në konë një par shkala? Kjo është argument se islami nuk ka ardhë për një vend caktum. Kjo është edhe një argument për balë disa intelektualve ton, edhe disa analistave që përmëndon me thonë, qëre, neve nuk në nevojitet me në importu islamin Arab, se në ena në Evropë. Apo thonë që shto? Në ena në Evropë. Ne kemi islamin autokton shqiptar. Hajde, Allah, Allah, Allah. Hajde dhe, islami shqiptar, islami arab, islami bosnjak, islami gjerman. Kush po thot këtu? Jo, kjo është një argument që islami është një, sin Mek, sin Medine, sin Kairo, sin Damask, sin Bruksel, sin Prishtin, sin Shkup, sin Sarajevë. Islami është një. Prandaj Allahu Dhul Gjelal nuk ja ka mundësu pejgamberit këto kërkesa moralizu, se atëherë kishmet që ky islam qenë ka islam provincial, i provincave. Islami është, edhe thirrja islami është universale. Një mësim tjetër shumë më rëndësi është se pejgamberi alayhissalam ka tërgu durim, ka bo sabër. Ata e kanë përgjënjështru, e kanë muhu. A është mërzit pejgamberi? A është dërzu pejgamberi? Jo, pejgamberi e ka vazhdu misionin e ti. Prandaj edhe ne nuk duhet mërzitemi. Është obligim joni të thrasim popullin ton, të thrasim familjet tona. Ka njerëm thot dikush hoq, valla e kom një miq burr, mos pi foli kur as pi thëm. Që 10 vjet jam ti i thon, hajde në xhami, mos pi thëm. Gabim o kjo? Nuhi alayhiselam 950 vjet i ka thirr popullin e vet. Ti 10 vjet pi thush miqës, hajde në xhami, as po vjen ti kokë lodh.
nuk do të më lodhë për punë të mira. Zatën, unë edhe ti nuk e kena na punën në dorën tonë kush më arë në gjami. E jo në ashtë ne me kry shërbimin me i thirë, Allahu Dhul Gjelal u aprek zemrat njerëzve. Jo na, se zemrat jo në dorë të Allahot, nuk jo në dorën tonë. Një mësim tjetër që ka e përmend Shekh Jahja, pejgamberi a.s. nuk i ka thirë njerëzit në fej dhe në dëvërtetën për me fitu një post, për me fitu pasuri, për me fitu autoritet. Pra ndaj hoxhallar duhet të kenë shëmbëltyr pejgamberin a.s. Hoxhallar nuk duhet me kuptu hoxhallakun zanat. Hoxhallakun nuk ka zanat. Hoxhallaku dhe thirja në rrugën Allahot është mision, është emanet. Se me bu hoxha me marrë vesh hoxhallakun zanat, atëre zanati është që kur ti ndalin këto, shka mo. Dikush ti shkurton një par pantolla pa pare, po një qenë par pantolla pa pare nuk të shkurton. Një herët ti prejnë berberi flokët pa pare, po dhe të herës ti prejnë. E hoxha do të mja umësu fenë popullit me pare dhe pa pare. Se këtu është emanet. Prandaj islami ka devalvu kur në ka ndalë hoxhallar aksidentalisht. Kur në ka ndalë hoxhallar që ecin veç kur kjo ec. Nuk ka kështu se ec hoxha nalet. Marë hoxh. Prandaj e kam përmend edhe keni me keshtash. E kam përmend një mesele që kam qenë një të pame një dekë në kryshet në lukët baranit. Me një zëtni, me një zëtni të madhë Hasan Metën, një gjematli joni, Allah është përblevë. Edhe ardhën aty do të katundit në pa me nëse ata po të rojnë dhe e këna marë hoxhën e ri në katund. Hasan Mejtë tha, për hajnë tha ju kuftë hoxhë, tha, e isha Allah e kini hoxhën musliman. Ata i thanë, po tia përna ofendona, po luna, po përna hajgare me nja. Tha, vallaj, tha, bëtë Hasan, tha, unës përpa hajgare. Atë nuk jëmë t'ju ofendu, po në përmel për ju thamë, për hajnë ju kuftë hoxhë dhe isha Allah e kini hoxhën musliman. Po dha pse ti a ki një që ka hoqë që sa muslimana? Jo, dha, ka del një dha. Tha ju hoqën e pas këtë marë. Në koftë hoqë, edhe musliman, kini mu knash me ta. Në koftë veç hoqë, e mos koftë musliman. Jo në kuptim që i ta kam fes tjetër, saj, musliman, dhe të rëmish dhe të më konë. Po dhe të më konë musliman i mirë. Se me qëllu hoqëa, veç hoqë, mos më konë musliman i mirë, që si hoqëa larës në avin, në betëshin patajara, bela alemin. Neve në avinë hoxalar musliman të mirë. Hoxalar musliman të mirë. Kështu në kam su pejgambira e sratu osam, Allahu më drejtoft mu dhe kejtë shok të mi e kejtë hoxalar të umetit islam, ja rabbel alemin. Se dikush të të vala, unë me kërkon me inat nuk e kam. Asë me kërkon së kam inat, asë me kërkon së mi dhënu, po na po të regojmë që shokon pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, e ne jemi ushtar të pejgamberit. Mas pejgamberit nuk kamo pejgamber, hoxhallar të jonë trashëgimtar e pejgamberve. Kallëzoj ke mulla Ragipi rahmet past, po edhe plot hoxhallar tjerë, për më shku me shtin dhe një gjenazë në rrugov para 40 vjetve, se rrugovan ato, atje ka rënuz, jonë konë këtu në rrafsh, këtë jonë konë atje, e asë ka pasë rrugas, të ndite ndenë akshom ka hec në komë. Vallahi, në përkërsha, në përbore, në për në kiamet, deri me shku dhe në drelaj. Pastaj aty me shku në shpit filonit, aty nëse ka në i kali e monis prej drelajve për monis dhe në boge. Për me shtin dhe një musliman. Qka banë makije në zemonin ton, thëtë hoxas nuk të ashtinonën dhe se maki bërë që hakin. Edhe mos më shtin me kamat me ta qitë hakin. Ske paku hakin 15 vjetë. Po, ajë du të mja paku hakin hoqës. Po, ka dalë për hoqës se sa vakti që tash ti mi kalzu. Ti shtinin herë në onën e ti në ndheje. Ka pido njerës pak po në ime që me do kushërije se kje për hoqës hakin e ka dalë. Mos bo hala fesat, ati ka dik nona. Ajë bën fesat, krejt oda. Halakatet, bët problem se hoqës do të tash ti në onën ndhe. Se 20 vjetë hakin s'ma kje. Ma, bro, që fënje, bro, se sjeti që shtu, bro. Ka dalë, bre, nuk e ka që shtu muslimoni, bro, që vëndi. Ka dalë të ashtim në në dhe, me mërë të zotit, edhe hakin kime marë. Ka dalë, ka dalë. Ka dalë, do të më bu hoxha mjeshtër. Në së pëthoj më smjep hoxhës hakun, po do të më bu hoxha mjeshtër. Prandej, Hasan Meta, Allah është për blevë të kalon, në po që të hoxhën, muslimon këni më klasë me ta. Në koftëve të hoxhë,
Te lashe kini me pas. Prandaj pejgamberi alayhis salam ka thon dy kategorit njerëzve në shoqëri, kur jon si duhet, krejt umeti Muhamedit është si duhet. Hoxhallart, ulemaja edhe prisat. Kur këta nuk jon si duhet, krejt umeti pejgamberit prishet. Krejt umeti pejgamberit alayhis salam prishet. Një metod tjetër që e kanë përdor i dhujtarët e Mekës për me e zbraps dhe me e këthy mbrapa pejgamberin a.s. nga rruga e vërtet, nga përhapja islamit, nga thirën e islam, ka qenë jënë mundu me pejgamberin a.s. me arrit kompromis. Kompromis. Qfar kompromisi? Dë gjëni. Transmeton Abdul Rezaki edhe Ibnul Mundhiri, një dit kanë ardhë kure i shitet, edhe i kanë thonë pejgamberit alisam, ma t'i karë Walid ibn Mughira, Umeje ibn Khalaf, kokat, kanë thonë, e kena një ofertë për ty. Një vjetë, po i lutemi Allahut, bashkë me ty, vitin tjetër ti me musliman, po i lutemi idhujve tonë. Qështu po vazhdojmë, e kur ta shojmë, e ki ma mirë ti, e kena na ma mirë, toni, ja ti bosh me ne, ja na bojmë me ty. Veç, ata bojmë marveshe njëre që përja nisim njëre, bismillah që është. Që shqyqoni që farë oferte. Kësi oferta, këto nuk ndalën dhejnë ditë kiametit. Edhe sot ko. Veç që në forma tjera. Se në era një popull që bisedimet me Serbin hala nuk në u kanë kry. Që qëtojnë qështë, bisedimet me Serbin. Së po du me a gjujtë topin as këti, as ati, sa di kur thotë që ky tash, jo, edhe kjo qeveri, edhe këta që nuk janë qeveri, edhe këta më pakon këtu ndoshta edhe më nxit se këta ishin në boll, edhe më shumë popullin e kishin marrë në qafë, po flasim për kompromise. A lejohet me bë kompromise në çështje parimore? Than, o Muhammed, qafirat, një vjet po e lusim Allahun, po e lojmë Zotin ton, po në mot ti bashkë me ne kena i kena putat. E dikun gjysë trukës takohen, ja ti bosh si, na jana si ti. Dikush mund të thonë nuk o ka kesh kjo, hajtë se ti e maj fort, ti e maj fort e maj meqen, imësën ti mu bo ata si vetja. Allahu Dhul Gjelal në kësi gjera parimore nuk i ka jo, nuk i ka jo, të drejt pejgamberit, pejgamberi me zgjedhë, me mendin e ti të lirë, po ja ka zbrit një sure. Cilën sure, kush e din, ketë e dini. Kull ja ejuha l-kafirun, la abudu ma ta'budun, o la entum abiduna ma abud. Thuaj, o ju muhues, o ju qafira, o ju të pafe, la abudu ma ta'budun. Une nuk i bëj ibadet asaj që ju i bëni ibadet. Edhe ju nuk i bëni ibadet asaj që unë i bëj ibadet. Une i bëj ibadet Allah, ju i bëni ibadet idhujve. Ju i bëni ibadet putave, pej drunit e pej gurit e kanë bo pej brumit hurmave, natin i nuntu, i thejke gruja burit, ata hajmë son të gjitha. Zotin, po zote këna bëtë, pe hajmë, mas dy ditve e bojmë një tjetër. E bëtë, qështu u konë, ka kazu sahabët, thotë nona dhe baba, e kështi zote kemi pas. Edhe, kësi zotëna, kjo është pekazojmë, edhe në poplin tonë ka pas. Kërë konë partia, Tito, Enver. A i përmenë më kush ata? Si përmenë. Sot e ka një tjetër, demokracia, kjo. Edhe kësej, ka me jarë zëmoni, ka me i dalë era dhe boja, edhe kanë me u talë e me u bo, Allah, po din që ka ka marë, diri kur? Diri kuljej, ju hel kefirun. Ska o mua, pëta. Në fund, që ka thëtë Allah, dhe gjelë? Lekum dinu, kum vali e din. Ju e keni fejnë e juj? Ma e keni fejnë time. Dhe në thëtë, këtu, pe Allah, dhe gjelë, i ka caktu vijat e kuqe. Vijat e kuqe. Nuk ka këtu kompromis. Nuk ka këtu marveshje. Po, kompromis në fejnë tonë, gjithë mund ka. Marveshje ka. Mirë po, jonë disa vijat kuqe që aty nuk bënë, si kur tha, pëse mërë hojtë të apurin, dhe ati aty në të sofer ku pijet rakia, rike hojtë. Po tha bre më thiri, tha një gjemati jemi, tha e kom tha një që aty në tha e spin, e më tha hojtë, hajde tha folju ti pak, tha e ndashta ju gërdit. E ata rakin aty, në sofer, e kjo hojtë janë mi u folë për rakia, e ndashta i gërditet.
Ata ty bësë ju gërdit ke hisë, po ata kur del ke hoxha, bëjsh në hajgare me hoxha, që e kjo, ti pja mërmendja, që mundet kjo neve me në gërdit këtë punë. E s'pi vjen mare, o ardhë mullë me ne, që edhe këta pjanetat pëndin, që hoxha s'pën mullë me ta. Aj hoxha i shkreti, ha, dhe më dhonë, qëre, nuk bën, nuk, ndoshtë e ka pas qëllimin e mirë, dhe pa të dishin qëllimin e mirë, po këtu s'ka kompromis, harami o haram. A bën një herë, mes një herë me bëhara, mes një herë. S'bën. Pse s'bën? Po nështë ati qatë herë, kur ki bën një herë haram, Allah i ta mërë shpirtin edhe ki me dek. E qka kemi thonë Allah dhul gjelal ti, që ke bën një herë haram? Dhe më thonë, me vedije nuk bën. E u rasën ta, Allah i na falë, po me vedije nuk bën. Pse? Se në fejnë tonë ka gjera parimore. Në fejnë tonë ka gjera parimore. Allahu na ndihmoft ya rabbel alamin. Këtu Shek Jahja, për me përfundu se edhe 3 minuta është ezani, 23 sonte. Këtu Shek Jahja përmend një argument shumë të madh, dy argumente, dy mësime shumë të mëdha. E para, sot në kohën tonë, sidomos në fundin e shekullit 20 dhe në fillimin e shekullit 21, ka organizata dhe çarqe të caktuara që flasin për bashkimin e feve qiellore. Para një 6-7 muajve kemi pas në hotel Dugagjin. Do popa e për këtë dunje, sërën e do rabine, do gjallare, bumme, bamme, hajde me shku në patrikane, hajde, qërë, në patrikan, njeri nuk del pe imonit nëse shka në patrikan, po ti duesh me edit, pse po ulesh me ata, qka më shefet mrapa, kuj po i shkon uji, kush po përfiton prej asaj, pra ndaj Shek Jahja thot, Surja kulje e juhel kafirun. Dhe qëndrimi parimori pejgamberit, kër i kanë thonë ata, një vjet për adhurim Allah, një vjet idhujt, kjo është, kjo të regon se projekti i bashkimit feve qëllore, që ka thojnë ata, pse pre po përlani jahudite dhe muslimante dhe krishterë? A bashkoni krejt të Ibrahimi, jahudit, a është pejgamber me personalitet dhe me respekt Ibrahimit jahudit? Po, po ju krishtert Abrahamin e Adoni, po, po ju muslimon, po qështë jo, pap qështë i pejgamberit. Atëherë, pse po përlahani? Hajde bashkoni të që kjo e boni tonë njësaj. Asa përshësa e mirë, qëfar ideje, brillante, e më rekullush me kjo. A është asështë? Po, mirë është, mirë të Ibrahimi a.s. Mirë, e qka me i bo gjennetit e gjennemit? Kush më shku tonin gjennet e gjennemit, kush do të më shku atë? Tonë gjennet s'munden, tonë gjennem nuk bën, dikush do të më shku atje dhe këtu. Ibrahimi i ka kërcnu me gjennet dhe me gjennem. Poplin e vetë i ka thonë, kush më beson mu, e një gjennet. Gjennetin se ka qitë Muhammed, alesam. Gjennetin nuk orë, edhe Isaia a.s. i ka thirë në gjennet, e në gjennem. Edhe Musa a.s. Demek, projekti i bashkimit feve qëllore, koka projekt puro, jehudi, projekt qifut i masonve, që dojnë me i largu këto dalime, të cilat dalime janë gjërat të cilat kanë legitimitet dhe nuk mund të, a kjo nuk në nënkupton që nuk mund të ketë biseda, muhabete, mirëkuptim, tolerancë. Ne nuk tutemi më ullë me popa, as nuk tutemi më ullë me prifta, pa e popi Beogradit, Irineja, se di se si e ka emrin, a i sahari vjen në Kosovë, një bomba atomiki e shënë Kosovës, edhe qeverisë Kosovës, thotë kjo toka jone, ju e një të pafeje, toka bekume, hajtë më guzot më shku muftia, aj muftia s'guzot më shku, se shti në burg, lejtë, në Beograd, nuk, ju që s'guzon, aj shkon, po s'mundu se shti në burg, aj vjen mitis Kosovës, edhe thotë ju e një të pafeje një, kjo toko toke Serbis, kjo toko toke Kishës, kjo kështu, kjo, pa, mirë, me qatë popin dojna mullna njëre. Me që të dojmë ullëna, me i thonë, po, ne jena prisat e fesë, na do të bëjmë më abet, po hajde more ti, more qetënike i keqë, që para se me i prej muslimën të mbosne e në Kosovë, i stërpikshit mu i dbekum, ushtarta, po, edhe paramilitarët, more qetënike, more qafiri billa, e me ty mullë, po ti zgudzon këtu me shkejnë komen, letë vjena i popi i pastërt, a i cili nuk u koni implikum në politikën e Miloševiqit, me ata bojë më habet, po ti që i kisterpik më i të bekum, me u vra e me u bo masakër, ti e qenë birqeni me ty zbën mullë, po të bëjë dhona ti, ma këta të hujtë mos të nëndin, po qësh mos me nëndi këta të hujtë, po dhe këta të hujtë të me marvesh, në kanë prej,
Ai popi që i ka durte pa përlyme, ati i thojnë merhaba. Merhaba i thomë ati, merhaba. Ky popi që i ka durte përlyme, po le të ndinë edhe të hujtë dhe kush të ndinë se nuk ka këtu më ushit parimet. 218 gjami jënë të djegme, jënë të shkatrume, jënë të prishta. 218 gjami. 50 imam jënë të vram. Mularamushin, mularamush shatrin, imam të mëtë, që që të në banjit pes. 85 vjetë, e kanë zonë në bjeshk, pa danë rëzhaj. E kanë prej dur e kom. Edhe e kanë djegë dhe kanë gjujtë në bunarë. Qata që jënë i kanë... Qata që jënë kënë të stërpikum me ujtë bekum prej kishës. E bëmë me këtë popin tash mula? Po këtë popin me nëzonë duhet. Këtë popin, këtu s'ka muhabet. Muhabet ka me atë popin i cili nuk është i fleshtë edhe i përzim në krimet që i ka bon këtë popull. Kjo është çështë parimore. Që kjo është demokracia. Kjo është çështë parimore. Çdo gjë tjetër është me i bo se hire këti populli. Allahu na udhëzoftë, na ndihmoftë, rukë të mbarë, ja Rabbel Alamin.